dhe pamje të këti operacioni, ne kemi kolegun ton Aldo Mustafa. Përshëndetje Aldo, cili është personi i arrestuar dhe cilët si po shkojnë deri tani hetimet e policisë në Durrës? Ju përshëndes, atëherë siç kemi raportuar që prej ditës së djeshme konfirmohet që personi i shoqëruar në bazë të operacionit të zhvilluar në portin e qytetit të Durrësit, i cili është koduar kamuflimin, deri tani bëhet me dije që të jetë shoqëruar 35 vjeçari Jetmir Koloshi. Jetmir Koloshi ka qenë shoferi i autobusit në cilën janë gjetur municion luftarak, armë le të themi, të cilat do të dërgoheshin pra destinacion kishin Anglinë, ndërkohë që deri në këtë moment në fakt detajet e fundit që na vijnë nga ky operacion kanë të bëjnë në lidhje me dëshminë e Jetmir Koloshi, i cili duket se ka refuzuar të ketë djenin në lidhje me armët të cilat ishin të fshehura në një tavolin. Sa kaq, duhet themi se operacioni i zhvilluar nga ana e policisë kufitare të portit të Durrësit, strukturat e drejtorisë vendore të policisë së qytetit të Durrësit, departamenti i policisë kriminale, i policisë së shtetit dhe gjithashtu në bashkëpunim me autoritetin doganor të portit të Durrësit kanë bërë të mundur sekuestrimin e 8 armëve, zjarri tip pistolet, krerë me municion luftarak, aksesor armësh, 2 aparate celular dhe një shumë parash, të cilën nuk e bëjnë ende mendje, ndërkohë që strukturat e SPAK-ut janë duke vazhduar hetimet e mëtejshme teksa kanë marrë në pyetje edhe drejtuesin e fugonit, i cili, siç e thamë edhe më herët nga dëshmia e tij, duket se ka thënë që nuk ka dieni për ngarkesën që ndodhe në një tavolin. Armët ishin të fshehura në tavolin dhe duket se informacionet paraprake në drejtorinë vendore të policisë së qytetit të Durrësit dhe strukturat e autoritetit portual të qytetit të Durrësit kanë qenë informacionet siguruara nëpërmjet të rrugëve operative, çka ka bërë që sinjalizimi se në një prej fugonave të kishte municion luftarak, menjëherë kanë ngritur struktura të kryejnë hetimet e mëtejshme dhe kontrole të cilat gjatë momentit të kontrollit të ushtruara në pjesën ku mbahen dhe mallrat të cilat transportohen nga ana e fugonave, është bërë i mundur identifikimi dhe sekuestrimi i municionit luftarak, siç e tham edhe më herët, ku bëhet fjalë për armë dhe municionet të tjera. Ndërkohë që përsa i përket pra vazhdojmë të themi për dëshmin e Jetmir Koloshi, duket se shtetasi në fjalë ka deklaruar se ai nuk ka ushtruar kontrole tek sendet dhe objektet që ai transporton, pasi këtë rrugë kryen shpesh dhe nuk ka dienin nëse brenda këtyre objekteve mund të ketë objekte të tjera, siç në këtë rast janë zbuluar dhe municioni luftarak. Pra duket se shtetasi në fjalë është tërhequr nga ngjarja, por që si i vetmi person i cili mund të ketë dieni është bërë i mundur shoqërimi i tij nga ana e strukturave hetuese dhe do të merret në pyetje më tej dhe pritet që brenda 72 orëve të mbahet edhe masa ndaj shtetasit në fjalë në gjykatën e shkallës së parë të rrethit gjyqësor Durrës. I ndaluari Koloshi e ka furgonin personal dhe bën këto rrugë shpesh pra nga Shqipëria në drejtim të vendeve të tjera të Evropës apo është i punësuar si shofer në një kompani për shembull private? Në fakt nga burimet bëhet me dije që furgoni të jetë në pronësi të shtetasit në fjalë dhe ai pra le të themi e ka kryer këtë rrugë disa herë, është punë e tij e përditshme ajo që kryen, nuk është hera e parë, por që duket se për shkak të disa sinjalizimeve që janë bërë se në një prej furgonave të cilët në ditën e djeshme do të ndodheshin në portin e Durrësit, ndodhej municion luftarak, kjo ka bërë që strukturat hetimore të nisin menjëherë kontrollin ndaj furgonave dhe më pas është kryer dhe kontrolli nëpërmjet skanerit ku është bërë i mundur dhe detektimi i municionit luftarak, i cili ishte i fshehur në pjesën e brendshme të një tavoline. Duke qenë se ndodhej në këtë pozicion të fshehur dhe të mbuluar, kjo ka bërë që shtetasi në fjalë, në fakt shoferi autobusit i fugonit, të deklaroi se nuk ka dieni dhe nuk mund të kryente kontrole në brendësi të objekteve, pasi nuk zotëronte as aparaturat dhe nuk i shkonte mendja që në këto objekte të cilat ai transportonte në shtetet si Anglia, të kishte municion luftarak. Çfarë kishte brenda përveç pistoletave të cilët janë zbuluar në furgonin që drejtohej nga Koloshi? Çfarë transportonte ai për në vendet e tjera të Evropës? Në fakt duke se transportonte objekte të ndryshme të cilat lidhen me zurktarin, pra le të themi mobilje apo tavolina, koltuqe dhe objekte të tjera, ndërkohë që në objektin e tavolinës në cilin u bë edhe kontrolli që u shtrua ditën e djeshme pas ditën e djeshme më sakt në autoritetin portual të qytetit të Durrësit, u zbuluan 8 armë zjarri, krerë me municion luftarak, aksesor armësh, 2 aparate celular dhe një shumë parash shumë e cila nuk bëhet ende me dije nga ana e strukturave hetimore, por që duket se kalon vlerën e shumave të lejuara që mund transportohen në mënyrë të pa deklaruar. Mirë, unë të falenderoj, Aldo, për këtë raportim.